Gjithsej, 831 punonjës të fondit të sigurimeve shëndetësore të Republikës së Maqedonisë së Veriut do të dalin në grevë nëse bordi drejtues sipas udhëzimeve të qeverisë u zvoglon pagat për 21% duke llogaritur nga fillimi i muajit. Pas 8 muajsh negociata vitin e kaluar, sindikata arriti të marrë një rritje prej 15% të pagave të punonjësve. Ata kanë marrë një rrogë me rritje, ndërsa në fillim të këtij muaji kanë marrë rekomandim nga qeveria për uljen e të ardhurave për 21% për shkak të harmonizimit të bugjetit të miratuar. Punëtorët konsiderojnë se ulja e pagave me 1% më të lartë se rritja që kanë marrë në dhjetor është në çdo dinjitet. Branko Agjigogov, kryetari i sindikatës së fondit të sigurimeve shëndetësore, pran sindikatës së administratës, autoriteteve gjyqësore dhe shoqatave të qytetarëve, deklaroi se nëse paga do të ulen, ata do të aktivizojnë greva dhe do të ndërpritet funksionimi i fondit të sigurimeve shëndetësore. 25% të vrabon. Zvoglimi dhe të thot që 25% të punësuarve bijen në pagën minimale dhe 25% të tjera vinë në pagë minimale, gjë që nuk është e lejueshme për një institucion të tillë, institucion që ka bugjetin më të madh në RMV edhe atë likvidueshëm. Nëse i ulin pagat, do të aktivizohet vendimi për grev, i cili u mor në nëntor, do të ndërpriten absolutisht të gjitha funksionet jo thelbësore të fondit të sigurimeve shëndetësore. Kryetari i sindikatës administratës, autoriteteve gjyqësore dhe shoqatave të qytetarëve Tërpe Deanoski thot se edhe pse nuk është karakteristik për kryetarin e sindikatës, ai më së paku dëshiron të ketë grevë nga ana e punëtorëve të fondit për sigurim shëndetësor, sepse më të prekurit do të jenë qytetarët. Nëse një vendim i tillë merret me ulje, më vjen keq ta them, por do të vuajnë vetëm qytetarët, do të vuajnë njerëzit që janë në pushim mjekësor. Nuk do të punoj asgjë, çfarë do presione që të kemi dhe çfarë do presione që të kenë punëtorët pas nesh që janë anëtarë të sindikatës. Deanoski rikujtoi se fondi është institucion i pavarur dhe qeveria nuk ka kompetencë të kërkojë asgjë nga fondi. Fondi ka buxhet prej gati 46 miliardë denarëve, prej të cilëve 1.19% shkon për paga, tha ai. Përfaqësues të sindikatës dhe disa nga të punësuarit presin vendimin e këshillit drejtues para objektit të fondit shëndetësor në Shkup. Ata thonë se punëtorët vinë në punë gjatë gjithë muajit janar, edhe pse nuk e dinë se për sa rrok punojnë, pasi rekomandimi nga qeveria u ka ardhur më 4 janar dhe nga atëherë bordi drejtues mblidhet për të gjashtën herë për të marrë vendim.